Përshëndetje miq të Shëndetit. Në këtë episod të podcastit Shëndet do të flasim për refluksin, një problematikë shëndetësore shumë të përhapur në Shqipëri, duke nisur nga simptomat, cilat janë shkaqet, si trajtohet, kush janë më të prekur. Do t'i diskutojmë sot me doktor Gerald Kolën, një gastrolog. Faleminderit që pranuat ftesën të jeni me sot në podcast. Doktor, mund na tregoni më gjerë çfarë është refluksi dhe sa të përhapur është një këtë problematikë shëndetësore tek shoqëria jonë? Atëherë, refluksi, nga vetë fjala është ajo situatë kur na rikthehen lëngjet ose përmbajtja ushqimore nga stomaku, kalojnë mbrapsht nëpër ezofag dhe arrijnë në gojë. Ky është ai termi refluks gastroezofageal, reflux disease ose GERD që i thonë ndryshe. Për sa i përket shpeshtësisë, ka disa faza të refluksit, sepse një herë apo një episod refluksi ne mund ta përjetojmë të gjithë. E rëndësishme është sa herë na ndodh të përjetojmë situata të refluksit. Kështu që nëse do e përcaktonim që nëse një herë në javë apo një herë në muaj, një herë në 2 javë do na ndodhte një episod të refluksi, mund të jenë gati gjysma e popullatës e përjeton një episod të refluksi. Nga se shkaktohet kjo? Ka ndonjë ca shkaktar apo vjen gjithmonë nga ushqimet, ka të bëjë me anën biologjike? Shiko, kryesori është stili i jetesës. Jo vetëm ushqimi, po mënyra se si ham, sa ham, kur ham, edhe çfarë bëjmë mbasi kemi ngrënë. Kuptohet, ushqimet e rënda që kanë nevojë për shumë acid gastrik për t'u tretur, e aktivizojnë teprinë e acidit gastrik, edhe normalisht një hiperaciditet i stomakut mund të ndodhë që të na jap refluks. Një nga shkaktarët pasaj patologjik që përjashton ushqimin është kur sfinkteri normali i stomakut zgjerohet apo hapet apo nuk e bën atë mbylljen e duhur, sepse praktikisht trupi i njeriut është programuar që ezofagu të ketë një sens nga lart poshtë, dhe për mos bërë sensin e kundërt nga poshtë lart, Zoti ai që e ka krijuar njeriun i ka bërë një sfinkter aty, një mekanizëm, një valvul që e mbyll atë dhe nuk e lejon. Kur kjo mekanizëm, kur kjo valvul prishet, nuk mbyllet sa duhet apo rri hapur, atëherë na kthehen ushqimet ose përmbajtja e stomakut në gojë. E kuptoj. Po ne si ta dallojmë që kemi refluks? Sepse ne ju thatë që një herë ndodh, po tek persona që ndodh disa herë, cilat janë disa simptoma që sinjalizojnë që ke refluks dhe duhet drejtohesh tek mjeku? Një nga simptomat bazë është ajo djegja, urthi që ne i themi si popull. Ajo ndjesia që kemi diçka të thartë në gojë, sikur na vijnë, se në fundit janë lëngje dhe përmbajtja dhe ne e ndjejmë që po na vjen diçka e huaj sipër ose e ndjejmë në gojë që ashtu. Ato djegjet që shpesh herë ngatrohen dhe me dhimbjet e zemrës, djegjet e kraharorit sidomos. Ato vijnë duke qenë se lëngu i stomakut është acid edhe ai e djeg e acaron ezofagun dhe komplet ezofagu është shtrihet në gjithë traktin e kraharorit dhe prandaj na japin ato dhimbjet, sepse ato plekset nervore janë që shtrihen deri në shpatullën e majt, kështu që djegja, dhimbja, ndjesia e shijes së thartë në gojë, këto janë shenjat kryesore që na çojnë neve të mendojmë për një refluks. Por ajo që është më kryesore është shpeshtësia që ndodh edhe kur ndodh. Sa shpesh? Zakonisht mund na alarmoj. Atëherë, deri në një herë në javë është e pranueshme. Nëse ndodh më shumë se një herë në javë dhe nëse kjo më shumë se një herë në javë ka një kozgjatje mbi 1 muaj, mbi 2 muaj, atëherë mund të mendojmë që është një sëmundje e refluksit. E kuptoj. Po ku ta dallojmë ne që nuk është thjesht një urth, po është refluks? Shpeshtësia na bën neve të nëse fillon edhe her pas here dhe duke qenë se nëse sidomos kur është i prishur sfinkteri, ajo do jetë shumë herë më e shpesh, do jetë sa herë ham ushqim, sa ndoshta edhe në një gjendje të lirë, mund të na zgjojë edhe nga gjumi natën, një nga shenjat kryesore për të vendosur për refluksin është zgjimi nga gjumi, domethënë aq i fortë. Po, na zgjon nga gjumi sepse kthehet përmbajtja ushqimore. Ju përmendet pak ushqimet që janë shkaktar, mund të na tregoni cilat ushqime shkaktojnë refluks dhe cilat duhet të konsumojmë që mos kemi këtë problem? Ushqimet e pasura në yndyrna që kërkojnë shumë acid stomaku për t'u tretur. Ushqimet pikante janë.
një çokolata mendohet që është një irritus i mukozës gastrike, por kjo varet shumë edhe nga personi te personi. Nuk mund të themi që ka një one size fit all, nuk është që të gjithëve u vihet një kapele rreth kësaj gjëje. Kështu që varet edhe nga njeriu, varet edhe ushqimet, zakonisht njerëzit që vuajnë nga refluks i din ushqimet që i konsumojnë. Që shkaktojnë. Por ato acarusit universal janë kafeja e tepërt, janë alkooli, pirja e duhanit, këto që si thua njihen në popull kanë atë emrin e keq që janë acarus të stomakut. Por jo vetëm ushqimet specifike ndikojnë, por edhe sasia e ushqimit, ngrënia e tepërt, tejngopja është një nga faktorët kyç që na bën të kemi refluks, ose mbasi ham direkt shtrihemi. Kjo është një procedurë shumë e gabuar që mund na çojë në refluks. Janë disa teknika, mos konsumimi i ujit është prap diçka tjetër që mund na çojë në refluks duke qenë se rrit sasinë e aciditetit në stomak. Pra gjithmonë jo vetëm ushqimet, po edhe stili ynë i jetesës ndikon tek kjo. Atëherë duhet të kuptojmë një gjë që refluksi gastroezofageal është pothuajse 99.9% stil jetese. Rrallëherë mundet që kur ka një hapje totale të sfinkterit që edhe kur ne i kemi të bëjmë një stil jetese të rregullt mund të na ndodh. Por në 99.9% e rasteve është stil jetesës. Ju ku e shihni më të përhapur këtë lloj problematike, tek gjinja femërore apo tek ajo mashkullore dhe tek cila kategori? Tek fëmijët, tek të rriturit? Refluksi ndodh që në ditët e para të lindjes. Sigurisht e foshnjat është ai që quajmë ne refluksi fiziologjik, sidomos fëmijët kur pinë qumshin, thithin dhe ajër, akoma nuk është bërë ai shkëmbimi midis marrjes së ushqimit dhe ajrit që të ndahet trakeja me ezofagun, edhe ata duke thithur ndoshta edhe shpejtojnë edhe të gjitha foshnje janë, sapo kanë mësuar të ushqehen, dhe thithin ajër gjatë pirjes qumshit dhe ai ajër fillon pastaj në formë gromësimash, duke qenë se ka presion edhe më të lartë si ajër, fillim del ajër, pastaj me ajrin dalin edhe përmbajtjet gastrike. Por te foshnjat kalon shumë shpejt. Ka edhe te fëmijët që janë pak më të rritur, sigurisht, që ndodh kjo gjë, ndodh refluksi, pastaj nëse bëhet shqetësuese dhe ul cilësinë e jetës, do merret medikamente të ndryshme patjetër që ka. Po nga moshat ku e shihni më të Moshat zakonisht janë moshat më aktive që e përjetojnë këtë, që është 25, 20, 25 deri në 40, 45, sepse refluksi ka edhe një, si thua, prekursor tjetër që është stresi. Sa më i lartë jetë stresi, aq më i lartë është niveli i acidit gastrik, aq më i lartë është motiliteti, lëvizshmëria e stomakut. Kështu që gjitha këto janë prekursorë të refluksit. Shpjegohet, do të thënë, stresi është i lidhur me stomakun? Stresi është shumë i lidhur me stomakun. Domthonë, stomaku përjeton çdo gjë emocionale që përjetojmë edhe ne. Edhe nxitet nga çdo gjë emocionale që nxitemi edhe ne. Kështu që janë të dyja të lidhura me njëra tjetrën. Doktor, bebet kur përjetojnë të ndjesinë e refluksit, si mund ta qetësojmë një bebe? Refluksin fiziologjik do të. Po, këtë që e kanë sapo lindin. Atëherë, kam përshtypjen që shumë nëna u jepet dhe këshill nga pediatri është kur ndodh kjo gjë, shtrihet fëmia, do më vendoset dora mbi gjoks, pak nën bark, edhe me goditje të lehta mbi shpinë, derisa ai ta nxjerrë atë gazin në mënyrë sa më natyrale. Ja, kjo është ajo teknika që u mësohet nënave që kur dalin nga materniteti ose që në vizitën e parë të neonatit. Teknika thjesht, por që është teknikë shumë e thjeshtë edhe që e ndihmon deri diku fëmijën. Domethënë e mbështet nëna me shputën e vet mbi gjoksin e fëmijës edhe e godet lehtë në kurrizë. Doktor, ju përmendet pak fëmijët në praktikën tuaj të përditshme. Ju ka ndodhur të trajtoni raste? Kush ka qenë një moshë përveç bebeve që e kanë? Atëherë ka një ndarje në mjekësi në fakt që deri në 14 vjeç merren pediatrët. Ka pediatër gastropatolog. Domthonë pediatria është një fushë që secila pjesë e specialiteteve të rriturit kanë edhe specialitete pediatrike. Kështu që zakonisht unë nuk merrem me fëmijët. E kam pasur edhe vetë që
Unë kam qenë mjek internist dikur, specializimi tim parë kam mjekësi interne edhe profesori jon në Turqi na thoshte një gjë e dallon internistin, nuk merret me fëmijët. Kështu që unë praktikisht nuk merrem me fëmijët. Trajtoni vetëm rastet e Vetëm të rriturit. Kemi vënë re që edhe gratë shtatëzanë ankohen shumë për refluks. Çfarë u shkakton kjo? Edhe çfarë u këshilloni atyre që mos drejtohen tek medikamentet, por zgjedhin mënyra alternative për të kujdesur? Po, është e vërtet, gratë shtatëzana kanë një rritje, një shtim të refluksit, që mund të ketë disa faktorë hormonal, siç janë rritja e estrogenit, ajo bën që edhe progesteronit, por një nga arsyet, si thua, më bazike është sepse mitra duke u rritur, shtyp stomakun, edhe duke u shtypur stomakun ngushtohet hapësira e stomakut edhe ai do shtyp diafragmën edhe presioni do jetë më i lartë në sfinkterin gastroezofageal. Kështu që janë, si thua, të njohura këto situata në shtatzani, por ajo që ne rekomandojmë është sasia e pakët ushqimore. Nëse vuajnë nga refluksi, më mirë të hanë shpesh edhe pak, do mos të çojnë asnjëherë të ngopur nga tavolina, të bëjnë pak aktivitet fizik, ecja ndihmon shumë, mos të shtrihen direkt mbasi kanë konsumuar, domthonë është ajo, si thua, do marrim parasysh nëse dëgjojmë këto të palestrave që thonë para se të bësh stërvitje, 2-3 orë nuk duhet hash, ose të kesh ngrënë para 2-3 orësh. Kjo gjë vlen edhe për gjumin, kjo gjë vlen edhe për shtrirjen, për relaksin. Domethënë, ato 2-3 orët mbasi ne kemi ngrënë, duhet të rrim në pozicion ulur, duhet bëjmë ndonjë aktivitet të lehtë, duhet bëjmë pak ecje ndoshta, por kurse si të shtrihemi apo të bëjmë stërvitje të fortë. Edhe një gjë tjetër, për shembull, gjatë natës, çfarë mund t'i ndihmojë gratë shtatzana është ngritja pak e kokës, 10-20 cm me gratë shtatzana e din praktikisht se ajo është diçka fiziologjike dhe të mëson vjen nga nevoja, por që ato që nuk e din edhe që vuajnë nga kjo gjë dhe nëse u vin pak në ndihmë është që të përdorin 2 jastëk gjatë natës që ta ngrenë pak atë kokën, 10-20 cm mjafton. Refluksi, në momentin që një pacient merr diagnozë që vuan nga refluksi, nëse mund ta quajmë diagnozë, a mund të shërohet? Domethënë, me përdorim medikamentesh shërohet apo mbahet gjithmonë duke menaxhuar atë, duke mbajtur nën kontroll? Siç e tham, është e parë stili i jetesës. Domethënë, nëse ne na ka ardhur nga një stil jetese ky refluks, ne do ndryshojmë stilin e jetesës dhe praktikisht nuk do kemi më refluks. Nëse ne bëjmë një ndryshim stili jetesës dhe akoma nuk gjejmë përmirësim për refluksin, ka trajtim medikamentoz, sigurisht. Pastaj edhe nëse trajtimi medikamentoz çdon, në ato raste gjithmonë kthehemi te sfinkteri që është shumë i hapur, ka trajtim kirurgjikal, mbyllet sfinkterin me trajtim kirurgjikal. Do të thonë në moment në stili jetesës është shumë stili jetesës është baza. Ne përmendëm pak ushqimet të cilat shkaktojnë refluks, pa mund na përmendin disa ushqime që duhet i konsumojnë personat që vuajnë nga refluksi në momentin që janë duke përjetuar këtë gjendje, çfarë të bëjnë ata për t'u qetësuar, për ta kaluar këtë gjendje? Për t'u qetësuar nuk është se ka një ushqim specifik që ne të na qetësoj. Ushqimi nuk është ilaç apo nuk është trajtim. Por që ajo që mos të na çojë në refluks janë ushqimet sa më të lehta që përthithen më mirë nga organizmi, perimet, frutat, mishi i bardhë deri diku. Unë nuk jam personalisht që t'i ndaj mishi i bardhë apo mishi i kuq. Për mua e rëndësishme është sasia që ne, se sa lloji i ushqimit që ham, përveç se atyre që tham që janë ato pikantet, që janë acaruse, çokolata edhe këto gjërat pihet me gaz, për shembull mund na acarojnë, alkooli. Kështu që nëse ne mbajmë një situatë të shëndetshme ushqimore me fibra që treten lehtë, drithëra të integruara, sigurisht që do i ulim deri në maksimum ato shenjat e. Pra ne duhet vetë ta njohim trupin tonë dhe ta arrijmë ta menaxhojmë që ushqimet që na shkaktojnë refluks thjesht t'i shmangim, dhe të konsumojmë ushqime që. Kjo është baza, jo vetëm ushqimet, por edhe stili i jetesës që na shkakton refluks, që na jep pa rehati, sigurisht që ne duhet të ndryshojmë, duhet jemi të ndërgjegjshëm,
çfarë ham, si qëndrojmë mbas të ngrënit, çfarë bëjmë mbas të ngrënit, janë shumë domethënëse. Kështu që ne në këtë rast e kemi vetë në dorë. Nuk ka shkop magjik që të na japi shërim për këtë gjë. E qartë. Po në rastet kur refluksi lihet pa trajtuar, çfarë komplikacionesh mund të shkaktojnë shëndet kjo? Atëherë, duke qenë se refluksi atë targetin kryesor ka ezofagu, duke qenë se përmbajtja kalon nga stomaku në ezofag dhe dihet që në ezofag sekretimi është acid shumë i lartë. Ezofagu nuk është përgatitur, nuk ka mukozë që të jetë i mbrojtur nga kjo situatë e kalimit të lëngjeve të stomakut në ezofag, kështu që pjesa më e madhe e dëmtimeve pa kaluar në gojë do jetë në ezofag, që do fillojmë nga gastritet, nga ulçerat, nga ezofagitet. Ezofagiti barret për shembull është një sëmundje kryesore që shkaktohet nga refluksi, por mund të arrijë deri edhe në kancer të ezofagut, sigurisht. Aq i rëndësishëm është refluksi. Sepse ka shumë njerëz që e anashkalojnë si Nuk duhet anashkaluar. Nuk duhet anashkaluar sepse mund të na çojë deri në kancer të ezofagut. Refluksi i shpeshtë për vite të tëra, vite me radhë edhe kur lihet i patrajtuar. Kur lihet i patrajtuar, sigurisht, kur ne nuk kemi bërë asgjë për ta përmirësuar, patjetër. Po në praktikën tuaj të përditshme çfarë gabimesh më të zakonshëm shikoni që bëjnë pacientët? Gabimi më i zakonshëm është vetë mjekimi. Ajo që pretendojmë që do ta vetë mjekojmë me ushqime, me çajra, me nuk e di, me mënyra alternative. Pastaj është edhe një pjesë tjetër pacientësh që janë pak ose e mendojnë veten pak më të integruar në mjekësi, pavarësisht se nuk janë mjek, edhe fillojnë e trajtojnë veten me antiacide, me frenus të pompës, për vite, për muaj me radhë, pa ditur akoma shkakun se çfarë jep ose pa shkuar në bazë të sëmundjes. Vetë trajtimi para se të shkosh te mjeku është shumë i gabuar, sidomos kur zgjat me muaj të tërë, sepse një herë, dy herë edhe mundet soda e bukës si përdorin njerëzit zakonisht, ose bikarbonati. Ka mënyra alternative që nuk janë dëmshme që mund të përdoren? Jo, nuk ka mënyra alternative që nuk janë të dëmshme nëse zgjasin. Domethënë, jo vetëm në refluks, por në gjitha sëmundjet koha është shumë thelbësore. Nëse ti e ke provuar një herë, dy herë, edhe nuk ka funksionuar herën e tretë, mos e provo më vetë, po shko te mjeku. Kjo është thelbësore. Pra gjithmonë duhet drejtohemi tek mjeku për të marrë diagnozën ose këshillat më të mira për shëndetin. Patjetër, sigurisht. Doktor, ne kemi edhe një rubrikë, mit apo fakt, ku ndoshta i qartësojmë edhe pak ndjekësit tanë lidhje me refluksin. E para, shkatja me stomak bosh, e dëmton rënd organizmin? Jo. Atëherë, siç e tham edhe në fillim që nuk ka një mas të bëjt të gjithëve. Nëse kemi një stomak të shëndetshëm, nëse nuk vuajmë nga asgjë, kafja nuk bën asgjë vetë. Në vetë vetiu nuk është prekursor i asnjë lloj sëmundje kafja. Por nëse kemi një stomak të dëmtuar, nëse kemi një sfinkter të dëmtuar, nëse kemi gastrit persistent, sasia e tepërt, sasia është shumë domethënëse te kafe. 1 deri në 2 kafe nuk bëjnë dëm asnjëherë. Por sasia e tepërt, siç dëgjoj unë që ka njerëz pinë 5 kafe apo 7 kafe, sasia e tepërt po mund ta acaroj, nuk çon drejt për drejt në refluks, por mund ta acaroj refluksin që është aktualisht, ose dikush që ka tendencën të vuajë nga refluksi. Nëse nuk ndjen djegje, kështu që është mit, nëse do përgjigje. Nëse nuk ndjen djegje stomaku, nuk ke refluks. Do thoja që është mit sepse ka disa forma të heshtura të refluksit që nuk ndjejnë, nuk japin dhimbje. Kështu që do thoja mit. Okej, më lindi një pyetje tjetër tani. Këta që kanë forma të heshtura, si ta kuptojnë që vuajnë nga refluksi? Përmbajtja që i vjen në gojë nga një natyrë pa njohur. Pa djegje. Pa djegje, nuk është e thënë që ke djegje, sepse ai mund të ketë aciditet të ulët vet. Ka persona që kanë mungesë acidi në stomak, domethënë kanë nivele të ulta të acidit në stomak, edhe nuk shkakton aq problematika që t'japi deri në djegje, apo janë shumë arsye. Djegja nuk është domosdoshmërisht do na çojë te shenjat e refluksit, janë të rralla,
sigurisht, po ka reflukse të heshtura që nuk na japin ndjegje. Që ndjegja është një nga simptomat. Ndjegja është një nga simptomat, është simptom kryesore, sepse pretendohet që fiziologjikisht duhet ndjejmë ndjegje, por ka një sër faktorësh tjerë që mund mos na japin ndjegje. Mbaresat nervore dëmtuara në ezofag edhe kështu që ne do ndjejmë nëse ndjejmë atë rikthimin që është gjëja më fizike e mundshme, nëse ti ndjen që në gojë ke diçka të huaj, normalisht do të shkojë mendja për refluks. Të flesh ulur është zgjidhja më e mirë për refluksin, pra ulur qëndrim siç jemi ne tani. Jo, ky është mit. Është mit. Është ajo që thash për te gratë shtatzana, 10, 15, 20 cm mund ta ngresh kokën, po është do më këshill që personat që kanë refluks duhet të flenë pak lart, por jo ulur. Siguri jo ulur se është torturë. Po. Shtrirë, por me 2 jastëqe për shkakun është mirë. Okej. Lemza e shpeshtë, a është shenjë e refluksit? Po, lemza mund të jetë një shenjë e refluksit. Ndodh zakonisht që gjatë refluksit ne kemi edhe lemz, sepse nxiten ato sistemet nervore të lemzës, pavarësisht se jo çdo lemz është refluks. Refluksi mund të shoqërohet me lemz, por nuk është të thënë që sa jena zë lemza ne kemi refluks. Jo kjo gjë, por refluksi mund të ketë lemz patjetër. Ngrënia e shpejtë, a shkakton refluks? Po, ngrënia e shpejtë mund të shkaktojë refluks, duke qenë sepse i duhet pak kohë stomakut që të ndërthurë sasinë e ushqimit që po futet me nivelin e acidit gastrik që do sekretoj. Kështu që nëse ne nuk i lëm kohë të marrë stomaku për të sekretuar aciditetin e nevojshëm për atë ushqim, ndodh që ne duke ngrënë shpejt mundet mos të ham një sasi të bollshme, por acidi mund të prodhohet shumë më shumë, edhe ndodh ky hipersekretimi i aciditetit stomakut dhe mund na çojë refluks patjetër. Kështu që ngrënia e shpejtë është ose si thua mund të stimulojë refluksin. Pastaj do marr parasysh që edhe porcionet kalojnë pa. Porcioni është baza. Kështu që nëse ne ham shpejt diçka që është minimale dhe e dim që nuk është një porcion i plot, nuk është se do na bëj patjetër refluks, por nëse nuk e porcionojmë ushqimin edhe ham shpejt, e para do mbingopemi se prap ka të bëj shumë me kohën, edhe sinjalet e ngopjes në tru duan kohë të shkojnë edhe të na japin ne që shikon se ne u ngopëm tani. Kështu që sa më shpejt ham, aq më shumë do ham kur nuk e kemi të porcionuar ushqimin. Kështu që sigurisht që ngrënia e shpejtë do na çojë në refluks. Atëherë dhe një këshill që do t'ju jepni qytetarëve, ata që vuajnë nga refluksi si të kujdesen edhe të tjerët si ta parandalojnë që mos ju shfaqet kjo problematikë. Atëherë, baza është të dëgjojmë stomakun. Mos ta mingarkojmë, ta lëmë sa më të qetë, të ulim stresin, të pim ujë. Uji është faktori kyç jo vetëm në shëndetin e stomakut, por në gjithë shëndetin e organizmit, edhe të ulim stresin. Kështu që nëse jemi emocionalisht qetë, edhe stomaku do jetë më i qetë. Nëse një stomak është i qetë, nuk na jep probleme. Ju falenderoj shumë. Faleminderit juve. Faleminderit dhe ju miq që na ndiqni dhe bashkë do shihemi në episodin e radhës.